Një qështë që besoj të shqetësonet e ty si e reshëj, apo jo? Ja, pa o, ja? diskutim, është një qështë që përveç se rinjën më mendoj që shqetëson gjithë shqiptarët. Absolutisht. Sa shqetësues e shqedhe, ku konkretisht? Unë e shofja është zakonisht shumë shqetësuse, pasi kjo ka të bëjde me eksistencën tonë si popullët, mm -hmm. duke parë largimin masiv të rinjës nga vëndi por të bëjmë një analist shkur nga të tre dekatave të fundit, nga vitet 90 ndjet, në vitin 2002, kemi pas një largim masiv të shqiptarve për shkak të regjimit, që ishte regjimi komunist, e cetra, Nga vitin 2002, dërë në vitin 2012, neve kemi pasur një nga dalsim të regjimit, shpopullimit vënde. Dhe nga 2012 -20, dhe në 2022, sidomos -20, sidë mos uhum. 5 vjeqari në fundit, ne shofim një trend të cilin është shqetsur, së pasi nuk është se largohen vetëm njërëzit cilët janë të varëfër dhe nuk kanë mundësi ekonomike, por këtu po largohet dhe shtresa mesatare. Që të thotë doktorë njërëz të cilët nuk e, e shohin këtu të ardhme në të sigur dhe preferojnë që të shkojnë në një vëndë hmm, profesionistë, europian, pra. profesionistët, po themë shtresa e mesme, misatare, që në Shqipëria shumë e pakët, nuk preferon më të të vazhdoj të kontriboj në vëndin po e të Pse Po pëse? Pëse I përmendëm dy arsye, shpejt e shpejt. Arsye të Kuponuaj presore janë mh. varfria, pa. janë papunësia, pa diskutim janë të shmimet e larta dhe pagat e ulta. Një ndër elementet e varfris që unë duha ta, ta komentoj është pa diskutim qëndrimi i shtetin me varfrinë. De politika thua që nuk kënë kërë. Denini Sivuramas thot që një personi cili ka 120 euro të ardhura mëjore nuk shuhet i varëfërë. Atër kjo gjëtë duhet analizuar në bas të, të ardhurave, në bas të qeras, mm -hmm. në bas të ujtë, në bas të shmimit naftës që mund të them, pa diskutim dhe pa frikë që është një nëndërmët në lartit që është këtu në Shqipri në proporcion me pagat e ulta që Shqipria ka. To janë disa nga shkashet që njërëzit largohen. Shkaku tjetër pa diskutim është kështë sheverisja. Një ndër arsyet kërësore është korupcioni në ditët e sot me vënë në funksion sistemin. Mm -hmm. Nuk eksiston meritokracia. Dhe pra ndaj njërës duan një të ardhme më të sigurët, edhe nuk e gjenë vetën më në Shqipëria. Alecia, duke qenë se ti e duke punuar, më the edhe pak më për se të njështë një emisioni me këtë tem, ke bërdi një krasi me vendet e rajonit, ndoshta kjo është një situatë e cila në prekë gjithë, po si kanë qenë përfundimet? fundimet? Faktik ishtë, Shqipëria është më keshë se vendet e rajonit. Vendet e rajonit pa diskutim, kam problemet e tyre me të e emigracionit, mm -hmm. por neve ditësem me binjet plotë që kemi një largim masiv. Dhe kjo ndodh për kisheverisjen, ndodh për vërfrin, ndodh për papunësin, ndodh për mungesën e konkurencës në treg, ndodh për mundësin ekonomike, një ndërë, sotë, qeveria ishë papunësia në Shqipëri, sotë është ullur. Po si është ullur kërë papunësia? Kërë papunësia është ullur se janë larguar i nja, është larguar papunësia. Dhe pa diskutim që ajo do hullet, nuk është se do hullet se po kryon qeveria vënd pune dhe po ofron këtu një mjërë Po ullet sepse njërzit po largohan, nuk gjenë më shpresë në vëndin e tyra, nuk e shojnë të ardhme në këtu dhe pa diskutim kjo shqetsuse. Pasin e ve kemi një, një plakje mm -hmm. të popullësis në Shqipëri. Në për këtë dojat e të të pyesja, si shë pasoja të afajgjata që mundësil kjoj largim, kjoj popullim që pëndodhë?